Të ndëruar shikues, për të folur për forumin shkencor fizika në arsimin para universitar, tëftuar në studio kemi profesore Mimoza Afizi, akademike e asociuar. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në studio, profesore. Mirë se u gjeta, faleminderit që zgjodhët i bërë një zë një problemi të shkencës shqiptare që është në këtë rast fizika. Faleminderit ju që keni ardhur, është kënaqësi të ritakohemi në fakt për të folur për këtë disiplinë, për fizikën, nga cilat institucione do të organizohet ky forum shkencor në lidhje me këtë lëndë. Është organizuar, ka qenë zhvilluar me datën 14 janar, pas një pune të gjatë gati një ditë. Disa ditë ka përfunduar tashmë? Po, po, vetëm një ditë e gjatë. Ka qenë vetëm një ditë. Okay, një ditë e shtunë sepse kishin dëshirë që të merrnin pjesë edhe mësuesit. Mësuesit e shkollave të arsimit mesëm të lartë dhe arsimit mesëm të ulët, për t'ju përgjigjur pyetjes suaj është Akademia e Shkencave, institucioni kryesor organizues. Brenda akademisë ka gati 2 vjet që është krijuar një institut kombëtar fizike, pra ku unë jam drejtuese këtij instituti. Ky institut ka për qëllim që të përbashkoj forcat, gjithë kapacitetet, të themi, të shqiptarëve në fushën e fizikës, shqiptarët brenda Shqipërisë, por edhe kryesisht shqiptarët jashtë vendit, të cilët kanë studiuar në Shqipëri, po tashmë punojnë pranë qëndrave kërkimore europiane dhe botërore. Ky, pra, Instituti Kombëtar i Fizikës ishte iniciatori i këtij forumi, më në bashkëpunim me Universitetin e Tiranës, me Departamentin e Fizikës kryesisht dhe me Universitetin Politeknik të Tiranës dhe Universitetin Bujqësor të Tiranës. Në këtë mënyrë, në një farë mënyrën e prekëm, po thuajse të gjitha degët të cilat ka nevojë për formim të thelluar në fushën e fizikës. Një rol të rëndësishëm duhet thënë ka marr edhe ka pasur edhe Akademia e Shkencave të Shqipërisë në organizimin e këtij forumi dhe ju si moderatore në të, profesore. Nga ana tjetër, cilët kanë qenë moderatorët e tjerë të këtij forumi shkencor? Veç jush. Ka qenë profesor Recep Mejdani, ka qenë profesor Alil Sykja, profesor Floran Vila, të cilët janë disa nga emrat themelus të fizikës në Shqipëri, janë ata kanë qenë student në kohën kur fizika po krijohesh, po konsolidohej si deg në Universitetin e Tiranës. Pastaj kishte përfaqësues të gjitha brezave. Un jam të them brezi për kasati brezi që fizika ka njohur shkëlqimin e vet. Studentët më të afërsisht. Ka qenë periudha viteve 80-90, edhe më para, që ishte në vitet 70 deri në vitet 90, edhe deri në vitet 95, që studentët më të mirë kanë dashur të vijojnë studimet në fushën e fizikës, sepse e kanë kuptuar madhështinë e kësaj shkence dhe e kanë ndier rolin që kjo shkencë ka edhe në jetë, por edhe në jetën e tyre personale. Pra e kanë parë të lidhur këtë shkencë me kapacitetet e tyre intelektuale. Kishte edhe profesorë të brezave të rinj, të cilët fatkeqësisht po shohin që fizika po degradohet vit mbas viti. Vëmendja e saj ka rënë të gjitha nivelet e arsimit dhe aktualisht ne shohim që numri më spektakular është që këtë vit 2022-2023 ka vetëm 10 studentë të regjistruar në degën e fizikës në Universitetin e Tiranës, që po ngjelet dega e vetme që formon fizikan dhe mësues fizike në Shqipëri. Është një shifër të themi dramatike dhe sa keni qenë më përpara ju profesore dikur. Dhe është kjo, domethënë ne shohim prej vitesh që situata po reduktohet në këto shifra dhe kjo na ka bërë që ne të jemi më aktiv, sepse mund të thotë që Akademia e Shkencave ndoshta edhe nuk ka shumë lidhje me arsimin para universitar, por ne kemi insistuar që Akademia si institucion serioz i Shqipërisë duhet të ketë zërin e vetë në edhe në këto nivele të formimit shkencor, të cilat janë pararendse dhe thelbësore në atë çfarë ndodh pastaj në universitet dhe në vijim. Pra është rëndësishme që edhe brezat e rinj të kultivojnë këtë dëshirë, këtë ndjenjë për dijen, veçanërisht edhe për këtë fushë që ju po thoni profesorë fizika, ku duhet të thënë që ndoshta disa prej studentëve ose qoftë edhe ne mund të kemi menduar që nuk na hyn shumë në punë si lëndë. Por do të flasim pak edhe për këtë disiplinë. Çfarë, ku konsiston fizika në tërësinë e saj, cili është objekti i saj? Pse duhet ta zgjedhin studentët atë? Fizika është shkenca e shkencave. Do me thënë që ajo meret me ligjet themelore, ligjet bazike
të botës ku jetojmë. Dhe pa fizik nuk do të kishte as zhvillim serios të asnjë prej shkencave të tjera. Unë po them eksperiencën e brezit tim, ne kemi dashur shumë të jemi fizikan, kemi luftuar, kemi punuar fort sepse e kemi ndier madhështinë e kësaj shkence edhe faktin që në fakt emrat më të rëndësishëm që të njerëzimit janë fizikan. Kur përmendet inteligjenca njerëzore, i pari që të shkon në mendje është Einsteini, që është fizikan, ose Isaac Newtoni, që është fizikan, ose Galileo. Pra, emrat më të mëdhej të njerëzimit i përkasin kësaj fushë dhe sigurisht këta emra tërheqin brezin e ri. Nuk po them që 100% rinis, po atë pjesë të rinis e cila ka ambicie për të bërë një jetë që të lërë gjurëm, pra një jetë e cila peshon edhe në shoqëri. Kjo është arsye që shumë nga nxënësit më të mirë kanë dashur të studiojnë në fizik për brezat e tërë. Edhe sot ka një numër shumë të vogël, unë ju thashë janë 10 aktualisht, një pjesë e tyre kanë ardhur me dëshirë në fizik, por janë shumë pak në krahasim me brezat tanë dhe krahasim me ato shifra që ka Europa dhe bota. Sa keni qenë ju tek brezat tuaj kur keni studiuar për shembull për fizikë? Teni ka qenë 40-50 vjet kanë filluar studimet në fizikë dhe pastaj nga ky grup mas vitit të dytë ndaheshin 5 që ishin më të mirë dhe bënin atë që quhesh fizika 50-çare dhe kjo 5 që pastaj ishte baza për ta mbajtur gjallë fizikën në universitet dhe fizikën në institucionet shkencore që kishte Shqipëria në atë kohë. Kurse pjesa tjetër bëheshim mësues shumë të mirë. Unë nga brezi im kam akoma shoqet e mia të cilat janë ende mësuese dhe njihen si mësueset më të mira të arsimit të mesëm, sepse kanë ardhur me dëshirë në atë kohë kur ishte koha për të vendosur për të ardhmen e tyre. Gjë që mungon sot në brezat e sotshëm, më vjen keq për ta, për rinin se me të vërtet unë si një njeri që ja kam kushtuar jetën kësaj shkence do t'i thoja që unë kam kaluar një jetë shumë të bukur duke qenë fizikane, duke studiuar. Edhe më vjen keq se ka të rinë shumë mirë të përgatitur dhe që i kanë gjitha aftësitë për të patur një jetë të tillë, ndoshta edhe shumë më të mirë se sa kjo. Por vetë mënyra e se si është po zhvillohet arsimi, po zhvillohet shoqëria shqiptare e ka paksuar ndjeshëm këtë numër të rinj. Po nga ana tjetër më vjen keq edhe për arsimin, edhe për sepse edhe brezat e rinj do kanë dot mundësi për t'u edukuar në fakt, nëse nuk kemi mësues në rastin më të keq ose kemi mësues të cilët nuk janë shumë të mirë, pastaj do ndodhi ajo që nuk do të kemi nxënës edhe përsëritet e cikli fillon e degradon ashtu sikur se ka degraduar. Janë këto shqetësime që na bën të mblidheshim bashkë shumë breza pas një pune gati një vjeçare përgatitore. Po të shifni agendën asaj dite, kemi patur referime shumë të mira për krahasimin midis modeleve europiane dhe modeleve shqiptare, kemi patur të shprehur në mënyrë mjaft analitike opinionin e mësuesve shqiptar, edhe aty ishte një mjedis jo shumë i madh, pra ishte një mjedis i përzgjedhur, po në një mënyrë të rastishme, specialistësh të gjitha drejtimeve në fushën e fizikës, të cilët dhanë mendime dhe konkluduan që dhe fizika në shkollë duhet të zhvillohet ndryshe. Pra në këtë forum shkencor kanë marrë pjesë edhe mësues të arsimit parauniversitar, akademik, po, profesor të nderuar të universiteteve dhe sot është kënaqësi që ne ju kemi sot në studio, jeni profesor doktorë, në fakt keni studiuar një jetë të tërë për këtë lëndë, e cila për disa mund të jetë e vështirë, disa thon pse do ta zgjedh, por ja, ndoshta jemi në këtë studio edhe për të sensibilizuar brezat e rinj, është një fushë e bukur, mund të ketë ato vështirësitë e veta, sfidat e veta, por pse mos ta zgjedhin? Atëherë sa i përket kësaj discipline në raport me lëndët e tjera, për shembull, disa thonë që nuk jam shumë i mirë në matematikë fizik, mund të zgjedh lëndë shoqërore. Ju çfarë do t'ju thoni këtyre studentëve ose brezave të rinj? Vjen shumë keq që nuk janë mirë, po nuk mund të jenë të gjithë shumë mirë matematikën, po flas për atë kategori të cilat e duan fizikën dhe matematikën. Dhe unë do të kisha dashur që ne atyre t'i ofrojmë arsimin që duhet, në mënyrë që ata të zhvillojnë potencialet e veta që në
mosha të hershme, pra që në moshën e adoleshencës. Sepse në qëse neglizhohet në moshën e adoleshencës, pasta është, të themi, relativisht te për vonë që kjo kategori rinie të adaptohet për të bërë shkencëtarët e ardhshëm. Prandaj insistojmë që formimi në shkollat nëntëvjeçare, por kryesisht në shkollat e arsimit mesëm të lartë, do më thënë në gjimnaze, të jetë më i kontroluar, do më thënë të jetë i tillë që me dëvërtet i japi mundësi atyre që të zhvillojnë potencialet e veta në shkenca. Pastaj shkencat janë të lidhura me njëra tjetrën. Në qoftë se punon mirë në matematikë, do ta kesh më të lehtë kuptosh fizikën, në qoftë lënda jepet ashtu si duhet. Kimin, biologjin, apo dhe lëndës të tjera? Biologjin, kimin, pra është një paket që shkojnë bashkë. Por që pa fizikën nuk mund të funksionoj. Sepse pa ligjet fizike, nëse ne do t'i shpërfillnim ato, çfarë do të ndoste? As nuk do ekzistonim dot, nuk do nuk të kishim pasoja për jetën. Sot, pa fizikën nuk do të komunikonim, nuk do të kishim mundësi që të komunikonim sot me... Sa që me antëvalve në faktër... Po, absolutisht, po kjo është më konkretja në këtë moment që po flasim, por në çdo moment të jetës, në çdo çast të jetës, çdo qytetar mund të ndiejë që prania e shkencës bazike që është fizika është e domosdoshme. Por edhe për njerëzit që nuk duan të merren me shkenca, formimi, një farë formimi bazik shkencor, jo i atij nivelit për ta bërë profesionist, është shumë i rëndësishëm, sepse unë mendoj që një formim i tillë i mbron njerëzit nga edhe nga spekulimet, edhe nga mashtrimet e disa atyre që duan të përfitojnë nga ignoranca për të patur audiencën e vet. Dhe sa më shumë të jenë të shkolluar njerëzit në shkenca, aq më larg janë mediokritetit. Ndoshta jeta e atyre është më aktive, ndoshta mund të jetë pak më e vështirë nga kjo pikpamje, por është jetë e mbushur. Nuk është një jetë e çuar dëm, të themi, me kotësira dhe meskinitete, mediokritete, të cilat shkenca ti largon. Formimi shkencor ti largon. Sa bukur, profesore, është kënaqësi t'ju dëgjosh, teksa sot jetojmë në një epokë digjitale ku ju që keni përqafuar dashur kaq shumë këtë lëndë, sikurse është fizika. Sot shohim që mjaft prej të rinjve tan ndoshta nuk kanë edhe shumë faj, sepse janë të zënë më tepër pas teknologjisë, pas këtyre gjërave që nuk pothuaj se nuk ofrojnë asgjë në raport me atë që ju edhe pa mjetet, pa teknologjinë e duhur keni studiuar dhe dashur këtë lëndë, pra që njohurisa ju arrini të fitonit në vitet, themi 70, 80, 90, që nuk ka ekzistuar interneti. Shohim sot që vëmendja është në fakt është larguar nga shkencat eksakte ose nga këto disiplina sikurse mund të jetë fizika apo matematika, por që pa ligjet fizike, sikurse tham, do të ishte e pamundur ta konceptonim jetën tonë. Dhe është mirë që të sensibilizohet dhe breziri, që ta përqafojnë, ta duan më shumë këtë lëndë, kur sot kanë edhe më tepër mundësi për të bërë kërkime shkencore më të detajuara se sa ju i keni bërë ndoshta. Por koha është pak më vështirë, pasi janë më të shpërqendruar. Nuk kemi patur internetin, por kemi patur librin. Dhe libri është një mjet i jashtëzakonshëm që të frymëzon, por edhe të jep mundësinë që të mendosh dhirshëm, kurse të themi ky agresion i përditshëm me një informacion ndoshta në pjesën më të madhe i padobishëm i z njerëzve, sidomos i z atë një përqindje shumë të madhe të menduarit, kritik, edhe i shpërqendron, në fakt, nga gjërat e rëndësishme. I shpërqendron, i jep informacione të padobishme, ndërkohë që një pjesë të jetës së vetë, të ditës së vetë njeriu ka nevojë të mendojë, të mendojë vetë, të vërë në kapacitet potencialet e veta. Dhe kjo epokë i ka reduktuar. Kjo është epoka që po jetojmë, unë besoj se shpejt njerëzimi do ta gjejë zgjidhjen, pra që siç e ka gjetur, për shembull, kam kolegët e mi në Francë, me të cilën unë bashkëpunoj gjithmonë, janë pedagog në për universitete atje, ata thonë që numri i pranimeve në ndekjet e fizikës është gjithmonë në rritje aktualisht. Në rritje, këtu është në rënje, në fakt. Këtu është në rënje drastike, shpresoj që ajo erë të fryjë shpejt edhe ta kapi Shqipërinë, por mos ta kapi në një moment kur
këtu do tjetë e pa mundur pasaj që gjëra të ringrien. Se imaginoni, në që se fillojnë degët e mbyllen atëherë, është shume, po thuj se e pa mundur ta rinis, është një diçka që e ke shkatruar. Pra duhet, shpresoj që duhet që fryma re të vinë në një moment kur ne të themi, po e them në mënyrë metaforike, të jemi ende gjallë. Dhe, me qënë se e nisa me këtë forum kështë qëllimi, është një shpreje, një farë emergjence që na del nga brënda, që duhet bërë diçka për të mbrojtur dhe për të shpëtuar shkencat në Shqipëri. Ne jemi në bashkëpunim edhe me edhe matematikanët po përpiqen të bëjnë një diçka të ngjashme. Edhe aty situata është pak a shumë e njëjtë. Pak a shumë e njëjtë, nuk mund ta them sepse nuk ka një studim ashtu sikurse ne u përpoqëm ta bëjmë në fizikë, ata janë duke punuar, ne kishim të ftuar edhe në forumin ton edhe matematikan, edhe që besoj që ne duhet të konvergjojmë bashkarisht. Ne kemi konkluzionet tona, por në qoftë se do të insistojmë që të ndryshojnë gjërat, përmes të paktën, përmes zërit Akademisë së Shkencave, ne këtë duhet ta bëjmë në bashkëpunim me fizikën, sepse matematika e fizika janë të lidhura ngushtësisht paralelisht njëra tjetrën. Dhe nëse je i miri aft në këto fusha, je tek të gjitha të tjerat, kështu thon profesorët ndërruar. Ka shumë të aft, mua më ka ndodhur sepse shpesh herë bëj nga që kam pas një teleskop edhe kemi organizuar aktivitete me rinin, kam dalë edhe jashtë Tirane. Kam shku, më shkryuar mundësia të takoj edhe të rinë në shkolla shumë periferike të Shqipërisë. Dhe kam gjetë të rinë të jashtëzakonshëm. Do më thënë që kam qenë emocionuar kur kam parë që njerëz me kaq kapacitete zhvillohen edhe në shkolla periferike të Shqipërisë. Nosha atje, madje mund të jenë edhe më të mirë, sepse ndoshta nuk janë edhe aq shumë të sulmuar sa që janë në Tiranë për shembull nga këto rrjetet sociale. Këtë nuk e di se nuk jam specialiste e kësaj. Këta të rinj, me garanci të plotë, në qoftë se formohen shumë mirë në fushën e shkencave, edhe në fizikë, ata mund të jenë edhe yjet e ardhshme të shkencës botërore. Edhe unë do të kisha dashur shumë që shqiptarë të tillë të jenë emra të mëdhenj në shkencë dhe ne mund ta bëjmë, kjo mund të bëhet, në qoftë se ne i trajtojmë më seriozisht shkencave. Edhe këtyre fushave në fakt, jo vetëm të kemi të rinj që shkëlqejnë, po themi, në muzikë, në art, në kulturë, por të kemi edhe tek këto shkenca eksakte, sikurse është kjo disiplinë fizika e cila gjithmonë ka pas, por fatkeqësisht të degatat e fundit ka rënë. Nështë ta përshka këtë zhvillimeve që thamë mund të këtë pasur një sër faktorësh, çfarë bën konkretisht fizika, me antë koncepteve teorike, teknikat eksperimentale, ajo andikon të shkenca teknike naturore apo mjekësore, për shumë, mund të imaginojmë sot mjekësin pa shkencën e fizikës, pa ligjet absolutet saj. Po, të gjitha analizat që bëni, të gjitha instrumentet që përdoren, ato janë ndërtuar nga mi bazën e propozimeve të fizikanve. Po më bjenë nërmen rezonanca magnetike, sepse është një nga leksionet e fundi që kam dhënë me studentët e mi. Besoj se që se cili shqiptare ka dëgjuar emrin e rezonancës magnetike si një nga analizat që bëhen në për spitale dhe ishte njëra, por gjdo instrument mjekësor e ka bazën të shkenca e fizikës. Kush nga ne do të pranonte për shembull të hipte në një avion, në një aeroplan apo të bëjë operacion, të merrte një analizë dhe t'i besonte nëse nuk do ekzistonin ligjet eksakte të shkencave eksakte? Nuk do ekzistonin këto analiza, nuk do ekzistonin as avionët, as kjo mënyrë komunikimi, kjo mënyrë qarkullimi. Është telefonojmë në fund të botës dikë, komunikojmë. Dhe këto kanë shkuar bashk, pra progresi shkencor dhe progresi teknik ecin bashkarisht. Dhe inxhinieria është e jashtëzakonshme. Pra ajo aftësia njerëzve për të përshtatur gjithçka gjendet në shkenca për ta përshtatur në dobi të interesave të veta dhe kjo është e jashtëzakonshme dhe është e merit e inxhinierëve gjithashtu. Dhe sapo ku profesori që jemi sot për të folur për këtë disiplinë, për fizikën, për të thënë së asaj, edhe andikon ajo njëkohësisht, a mund të themi që është një shtys për prodhimin e teknikës dhe teknologjisë më tej? Pra, mos jemi persona si përfaqësor që lexojmë gjithçka, marrim të mirë që ato që lexojmë në internet, në portale, në rrjetet sociale ose shohim në televizor. Nga ana tjetër, të jemi nga këta persona që studiojmë
sikur se thatë ju dhe ligjet e fizikës, se si prodhohen këto, se si deduktohen, po themi këto element që ne kemi të botës përreshme, e thon. Absolutisht, çdo ndodh edhe diçka, sepse ju e dini që ka shpenzime kolosale për të dërguar instrumente në hapësirë, teleskop për të njohur universin, ose shpenzime kolosale për laboratoret e energjive të larta, siç është CERN-i për shembull. Këto shpenzime, pra këto kosto janë menduar për të shtyrë më tutje njohjen që kemi ne për universin në për masa astronomike, por edhe universin edhe mikro për masa mikro. Pra ne duam të njohim dhe këto e bën fizika, po për të arritur ajo zhvillon teknologji, sepse zhvillon teknologji të reja, sepse kërkohen detektor të më të ndjeshëm, kërkohen instrumente që mund të rrinë më gjatë në hapësirë për shembull, dhe të gjitha këto përpjekje për të zhvilluar njohjen çojnë edhe në zhvillimin e instrumenteve të reja, të cilët pastaj i kthehen edhe jetës sonë të përditshme dhe përmirësojnë çdo ditë edhe jetën tonë të përditshme, komunikimi, dija, gjithçka. Pa mund t'i kanalizojmë, po themi, kuriozitetet tona dhe te ky drejtim, te drejtimi i fizikës për studiuar jo vetëm universin, cili është i pafundëm dhe ndoshta nuk arrim kur ta kuptojmë se si është krijuar nga një krijues kaq inteligjent, por që mund të jetë me natyrë hyjnore patjetër, s'ka se si të jetë ndryshe. Nga ana tjetër mund të studiojmë edhe këtë mikrouniversin e vogël që na rrethon. Ju thatë që edhe këtu mund të ketë val. Si janë valët që na rrethojnë tani? Janë të dëmshme apo jo, për shembull? Thatë që s'besoj se ka val të dëmshme. Nuk ka val të dëmshme dhe kur janë, jo, për shembull, val lëshojmë edhe ne edhe trupi. Për 4G, 5G, 6G gjithmonë është hedhur, për shembull, është një lloj dyshimi që a mund të ketë për shembull dëm tek valët ose tek këto komunikimet elektronike që ne kemi? Këto studime në fakt i bën biofizika, pra merret me një nga fushat e studimit të biofizikës është edhe efekti i rrezatimit mbi qelizat e gjalla dhe nga atë çfarë kam ndjekur nga studimet e tyre nuk ka ndonjë asnjë korrelacion që nuk janë të lidhura, nuk ka val të dëmshme, sepse thuhet që për shkak mos të vendoset interneti supozohet 4, 5, 6 go flitë tani kaq i përparuar, sepse mund të janë val radio dhe valët radio nuk janë të dëmshme. Nuk pra nuk është të dëmshme janë... fakti që kemi gjithë këto smartphone rrotull ose në sensin që bashkëtojmë me to tani kemi si pjesë të pandarë të trupit tonë. Ndoshta duhet të bëjmë kujdes që të mos i kemi të mos i majmë gjithkohon te veshje ose por nuk ka një korrelacion. Do të thënë me çfarë kam parur nga këto konkluzionet e biofizikanëve sepse kemi në departamentin tonë edhe një grup të biofizikës, nuk ka një evidencë që të tregojë se ka kanë të lidhur bashkë dëmshmëri të tillë. E qartë. Sa i përket faktit që ju keni zhvilluar këtë forum mjaft interesant të lëndës së fizikës në arsim para universitar, por ndërkohë në to janë përfshirë dhe ata të arsimit, domethënë mësuesit ose staf akademik i arsimit të mesëm dhe arsimit të lartë. A mendoni ta vijoni përsëri këtë forum shkencor që keni bërë në një ditë, do të vijoni përsëri në forumet e tjera? Për momentin në këtë forum i arritëm gjitha në mënyrë shumë të bazuar gjitha konkluzionet të cilat ne kërkonim të shqyrtonim. Kështu që për momentin nuk kemi parashikuar që të ketë forume të tilla përgjatë këtij viti, jo, sepse ne duhet punojmë tashti që këto konkluzione të siç po shërben edhe emisioni jon, këto konkluzione të shkojnë në dorën e vendimmarrësve, të cilët të shpresoj të arrijnë të bëjnë diçka për të përmirësuar situatën. Po pra të ketë dhe hapa konkret, edhe të promovoni absolutisht, ky është qëllimi. Ky është qëllimi. Pra qëllimi ka qenë që ajo çfarë flitesh vesh në vesh që gjërat nuk shkojnë mirë, ti diskutojmë bashkarisht. Dhe mësuesit kanë qenë auditorit të themi kryesor i këtij forumi, sepse janë ata që ndjejnë përditë problematikën e zhvillimit të fizikës në arsimin parauniversitar. Ram dakord me disa gjëra kryesore dhe ideja është që këto pastaj të ndiqen në mënyrë që
ajo çfarë arritëm të jetë dobishme. Sa i përket lidhjes me degët e tjera të shkencave natyrore, teknike, mjekësore dhe bujqësore. Edhe me shkencat bujqësore mund të themi që lidhet fizika për shembull? Po, kishim referat në një prezantim në këtë forum nga profesore e fizikës në Universitetin Bujqësor, sepse fizika është pjesë e formimit të fushave të rëndësishme të bujqësisë, siç është agronomia, veterinaria, të gjitha drejtimet e shkencave bujqësore e kanë të rëndësishme formimin, një formim të caktuar në fizikë. Pra në çdo fushë? Absolutisht, në mjekësi. Nuk mund ta imagjinë edhe në mjekësi. Mjekësi, absolutisht. Fizika është një nga lëndët e para që zhvillohet në degën e mjekësisë, jo vetëm në Shqipëri, po kudo sigurisht. Dhe nëse do të krahasojmë standardet e të studiuarit ose të mësuarit të kësaj discipline të fizikës në Shqipëri, a është i njëjtë ose ngjashëm me ato në vendet e tjera të Evropës, profesore, për shembull në Francë, si përmendët? Standardet në universitet jemi munduar t'i mbajmë, me gjithë këto vështirësi që kemi. Ne kishim në Fakultetin e Shkencave para një jave kishim një seancë, një diskutim, seancë këshillimore për studentët e fizikës edhe kishin ardhë ish studentët tanë që punojnë në fushat të ndryshme dhe tre prej tyre ishin që punojnë jashtë Shqipërie. Njëri punon në CERN, një tjetër në një nga këto universitetet edhe një tjetër në banka, disha ta them këtë të bankave. Edhe në banka. Edhe në banka. Kisha dhe dy vajzat të tjera të cilat folën online dhe njëra punon në aeronautik në Gjermani, pra aty ku prodhohen avionët, dhe tjetra është postdoktorat në një universitet në Amerikë, në një nga universitetet më të rëndësishme në Amerikë. Dhe dëshmia së cilit prej tyre ishte që ajo çfarë kemi bërë fizik në Shqipëri ka qenë këtërsisht e mjaftueshme për të përballuar studimet e mëtejshme doktorale apo ata çfarë bëjnë. Dhe kjo më jep krenari, na jep krenari në departament, sepse me gjithë vështirësitë e mjedisit ne ende e kemi ruajtur nivelin e studimeve dhe ata që vinë për të studiuar në fizikë në Shqipëri mund të kenë në të ardhme jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Europë edhe kudo në botë. Pra studentët tanë që kanë studiuar fizikë në Shqipëri tashmë janë në pozicione mjaft të mira pune edhe në vendet e tjera të Europës plot, të botës. Plot, them të gjithë, ka plot prej tyre dhe në qoftë se kanë qenë të suksesshëm, një nga arsyet e suksesit është edhe niveli i mirë i përgatitjes në degën tonë të fizikës. Edhe unë të kësa ju dëgjoj, intrigohem nga kjo fushë, edhe pse është një fushë që unë nuk e kam zgjedhur personalisht, por tash më të kësa ju dëgjoj, të kësa më dashur të studioj për të përgatitur për këtë intervist, profesore, është në fakt nuk mund të bëjmë dot pa ligjet fizike, nuk mund të bëjmë dot asë një shkencë tjetër, qoftë edhe në dukje mund të jetë shoqërore, po përsëri pa ligje fizike të sakta, ne nuk do të kishim besim pastaj, se sa të vërteta do të ishin rezultatet që do të merrnim në finale. Sa i përket edhe një mesazhi të fundit që ju ose ne do të drejtojmë në këtë studio, drejtuar të gjithë nxënësve të arsimit parauniversitar, studentëve të ardhshëm, prindërve të tyre, të gjithë qytetarëve që po na dëgjojnë sot, cili është mesazhi juaj? Po ashtu që dëshironi të përcillni si moderatore në këtë forum shkencor mbi fizikën, që është njëkohësisht dhe mesazhi i organizatorëve apo i pjesëmarrësve të këtij forumi. Çfarë mund të themi për qytetarët që po na ndjekin së fundi? Mesazhi i parë i këtij forumi do të jetë për vendimarrësit, të cilët duhet patjetër të ndërhyjnë që fizika të bëhet e dashur në shkolla. Kurse për të rinj shqiptarë, të cilët i duan shkencat, do të kisha thënë që vazhdoni të i doni shkencat, sepse me shkencat ju do të keni një të ardhme shumë të mirë. Pra, një të ardhme më të mirë edhe sesa sot këto gjërat argëtuese që mund t'i duken brezi të ri për momentin, por që në thelb mund të jenë edhe sipërfaqësore, nuk kanë ndonjë gjë që t'ia vlej kaq shumë. Këto për opinionin tim, këto janë një humbje e pavimje e ditëve të jetës. Ndoshta kur je i ri nuk e ndjen që jeta është e fundme, por kur ka përcejnë moshat, njeriu e kupton që çdo sekond i jetës ka vlerë dhe mirë është që këto sekonda, çdo sekond i jetës të shpenzohet në mënyrën më të bukur. Dhe mënyra më e bukur është larg mediokriteteve.
Ky do t'ishte mesazhin. Faleminderit profesore, ka qenë kënaqësi e madhe t'ju kishim në studio, të diskutonim për këto gjëra mjaft të bukura, për shkencën eksakte të fizikës, për këtë forum shkencor që ju dhe Akademia e Shkencave po ashtu edhe disa universitete keni zhvilluar në datën 14 janar. Ju falenderojmë, ju urojmë suksese në punën tuaj. Faleminderit.